Në formacionin e Vllaznisë për ekipin U16 që merr pjesë në garat kombëtare të kampionatit në Vlorë është edhe Pashuk Gjoni që konkuron në peshin 57 kg. Si ka shkuar stërvitja Pashuk në këtyre ditë në praktikë kampionatit? Shumë mirë, një stërvitje me çdo ditë që të kemi një ndeshje të fuqishme dhe të marrim fitoren si ekip dhe jo vetëm si profesor i vetëm. Profesor Klatio Cekini, me bërëj të ditur se është gara e parë që ju zhvillonë si gara zyrtare e kombëtare. Keni emocione? Po, kam shumë emocione sepse kam një vit i gjysë që stërvitem për këtë ditë. Edhe është ditë e ëndrave të mija që t'jem në ringën e një boksirit dhe të marrë një medalje arit si do t'a marrë këtë kampionat që do të bëhet. Parashikohet që kjo ëndër e juja ka garanci për të bërë realitetin e Vlorë? Po, me besim të plot? Po, kam shumë besim tek vetja dhe tek trajneri im. Ka shumë besim të unë, sepse është marr një vit i gjysë për mua që të jem një boksier shumë i mirë dhe që të marr fitoren që të dalë kampion. Çfarë ju shtiu që të bashkoni me sportin e boksit, kur mund të kishit qenë në sportet e tjera, si në futboll, ja, me dorë atletika për diçka tjetër? Po, sepse është boksin e kam pasur si fëmijë dhe është një ndër sportet kështu nga jashtë mund ta shohësh si sport luftarak, por është një sport shumë që të bën një moj ty si person që të jesh një person i qetë, por edhe një kohësisht edhe luftarak. Bukur Pashuk, suksese në garat. Shumë faleminderit. Të kthehemi me medalje. Faleminderit.